diskutime për çështje jashtë rendit ditës. Lidhur me proces verbalin, ka vërejtje? Nuk ka miratohet. Po, Gjuzi? Duat në rrim për procedur. Po. Faleminderit zotit kryetar. Në qershor, 7 parti politike parlamentare kanë dorëzuar pranë jush, zotit kryetar, një dokument që do të ktheheshin në amandamente për ndryshimet në kodin zgjedhor. Jemi drejtuar edhe komisionit përgjegjës, zotit Gjiknuri dhe bashkryetares Sajdari, dhe të dy palët se kanë vënë ujë në zjarr. Pos kësaj, unë mora pjesë në mbledhjen që organizoi zoti Manja, si kryetari Komisionit Ligjeve, edhe atje normalisht vazhdon teoria juaj ta kontrolloni çdo gjë me detaje edhe duke mundur prerë fjala. Megjithatë, jemi në këtë seancë që shumë e rëndësishme për shqiptarët. Nëse ju nuk do të vendosni të zbatoni kërkesat e OSBE ODIR, e cila kërkon komisioneri jo partiak, e cila kërkon një marrëveshje më të gjerë me opozitën parlamentare dhe ato jo parlamentare. Ju do të ktheheni në sistemin e diktaturës. Ne kemi propozuar këtu 7 amandamente dhe këto amandamente për fat sot nuk vinë në seancën plenare. Zoti kryetar është totalisht përgjegjësia juaj në lidhje me këtë çka unë kërkoj. Por, duke vijuar edhe me kolegët e mi, të cilët propozuan që kryetarët e partive duhet të jenë në 12 prefektura, ky është një konflikt shqiptar i hapur interesi, sepse një kryetar partie vjen nga gjykata e Tiranës, i miratuar si i tillë, pa ai duhet të jetë i barabart në zgjedhjet që do të bëjnë shqiptarët, dhe ne sot po shkojmë drejt një mashtrimi. Unë do të kërkoja që Partia Socialiste të mos e votojë sot këtë, të mlidhet me partitë e opozitës parlamentare, jo parlamentare, në një tryezë më të madhe që në ditën në vazhdim situata mos të jetë e ndezur. Ndryshe do ketë aq probleme në këtë vend sa të gjitha përgjegjësitë do t'i mbani ju, zoti kryetar, tashmë i propozuar që të jeni në prefekturën Fier, ok, është drejta e Partisë Socialiste, por në bashkëbisedimin ton bilateral me praninë edhe 1/3 në zyrën tuaj, ju thatë që po, do të jem i kujdesshëm në lidhje me gjithë kërkesat tuaja. Në fakt ju i dhatë urdhër administratës që na vinte në dispozicion ato që kemi të ligjshme ne, këshilltarët. Por që të vi puna deri këtu, ta kontrolloni ju gjithë sistemin për 77 vjetësh, edhe kur mbrin këtu forca të qendrës djathtë reale, kjo është skandaloze, skandaloze, skandaloze. Faleminderit zotit kryetar.